Atan Urdogan është ndoshta turku i parë që pikturon portretin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu. Këtë e bëri në ngjarjen më të madhe të akuarelit në rajonin e Ballkanit me pjesëmarrjen e dhjetra artistëve nga e gjithë bota, që prej disa vite zhvillohet në vendin ton, këtë herë me vendodhje sallën e Universitetit të Arteve. My friend Helidon told me like this is Artisti Helidon Haliti më tha që është një vit i rëndësishëm për ju, viti i parë kombëtarit Skënderbeut. Mendova atëherë ai është portreti i duhur. E distancon veten nga deklaratat si zyrtare dhe qëndrimet personale të bashkëkombësve të tij kundër figurës së Skënderbeut. I am like ordinary. Unë jam një njeri i zakonshëm, i rritur dhe i shkolluar në Turqi. E di që ju jeni shumë të ndjeshëm ndaj figurës së Skënderbeut. Çdo vend është në të drejtën e tij të mbrojë kulturën, historinë dhe figurat përfaqësuese. Situatat në këtë kohë ishin që Skënderbeu të luftonte perandorinë osmane, si kjo e fundit pushtoi shumë vende. Le ta respektojmë historinë. Artisti turk i është referuar disa portreteve të realizuara nga autorë të ndryshëm. Si model mora këtë portret, më duket të jetë realist, shpreh një karakter të fort, përcaktues dhe të zgjuar. Pikturimi i syve, thot Adan Urdogan, ishte sfida në këtë realizim. Syt ishin sfidë më vete, ato duhet të tregojnë një njeri të gatshëm për të mbrojtur vendin e ti, është me të vërtet një hero. Kjo vepër do të shërbesi model për realizimin e një pikture në përmasa të mëdha.